Ndërkohë që rreshjet e shiut janë rikthyer dhe duket se do të shoqërojnë të gjithë fundjavën, qytetarët e zonave të përmbytura në Durrës janë drejtuar institucioneve për të gjetur një zgjidhje. Për mikrofonin e Adrianet, ky banor i njësisë administrative SUK thotë se premtimet nuk mungojnë, por mbeten vetëm në këtë kuadër. Gjendja ekonomike nuk ka ku shkojmë rënë më. Janë në rang të përmbytit e tërmete, zgjone, s'pona përgjigjit asnin. Në hapin përmtime se s'bojnë asin gjion. Po përmtime sa dush, vinë, verifikojnë, i ne imi përmbyt që jem këtu në sukës. I ka qenë përmbytje madhe kse radhe. Edhe nuk dhanë asin përmtim, vinë, verifikojnë, s'japin asin gjion. Qytetari shprehet se çdo herë që ndodhin përmbytjet, vinë, verifikojnë e më pas ikin. Sipas tij, dëmshpërblimet janë dhënë vetëm për militantët e partive, ndërsa shpresa se gjendja do të rregullohet mungon. U bën 3 hesim përmbytet. Është nga dëmshpërblim të një? Jo. Kam premtu, s'm kanë dhënë asnjë gjë. U përmbyt me bar, me jonxha, me gjona, absolutisht fare. Vinë, verifikojnë, ikin. Presin me mor asnjë gjë. Morin me on. Bile kanë murë persona që së ka hi pikë ujtë në shpi. Që i diun me emra, jënë me parti. Ne që jemi demokrat, ne asin gjo. Vetëm socialistët. Nuk bëhat shumë kështet. A s'ka për të bëna njerë. Me këto që vritarë që janë, për mu asin shpresë nuk kam. Ndërkohë, sipas banorëve të Katundit të Ri, janë premtuar 250 pako ushqimore, por deri tani nuk janë dhënë.